Ashtu si që ndodh kur vjen mbrëmja dhe dalin yjet, edhe këtu në Porto Channel vjen një çast kur shfaqet një yll, një star, një kolegi i dashur me një zemër të madhe. Ndjekim kuicin më të famshëm në Shqipëri, koha jote filloi! Po vjen kë? U dëgjon më vëlla. Po ti pra je më i vjetër, ti duhet ta dish. Jam më i vjetër, po s'e ka bërë ndonjëherë këtë punë. Ta ç'mbetëm këtu. E, a bëjmë diçka? Ha. Kur të vi ai që të pyesi, përgjigju ti, unë nuk po përgjigjem fare, merri parat e ikim në shtëpi më vëlla, se mbetëm këtu më vëlla. Ti marr vetëm unë atëherë, se unë do përgjigjem, edhe ti ndaj me mamin. Po vjen. Pas keni ardhur, atëre le të fillojmë. Altin, sikur s'po mdukesh mirë. Se? Ke diçka për të thënë? Jo, më vla. Jo, s'ke asgjë. Jo. Dakord. Elton, ti je mirë? Dakord. Atëre le të fillojmë. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. E ja te kur i kthyem pra në kuicin më të shikuar në botë, koha jote filloi. Ja pra ku jemi si çdo javë dhe këtë javë në studion ton bashkë me dy konkurentët tanë të tashmë, konkurentët më të fortë që mund të kemi parë ndonjëherë. Zoti Altin, pse je kështu? Si më vëlla? Se di se si je, më pëlqen syri jot sot. Nuk e di. Jo, më vëlla, jam shumë shumë. Jemi, atëherë le të vazhdojmë. Nofkat e dy konkurentëve tanë për sot do të jenë intriga dhe dallaverja. Çfarë nofkash? Edhe më tha mami, kujdes në televizion, se është konsum, po se besova. Raundi i parë për sot do tjetë raundi elefant. Kujdes. Kujdes, çdo pyetje që do të bëjmë në këtë raund, do të vlej 20.000 euro. Pra, një pyetje. A 20.000 euro. Një sponsor. Një stronco? Star. Një star, zotë jelton. Atere, pa unë burko, pyetja e parë për sot është çfarë thot një elefant kur shikon një burr lakuriq? Po, zotë jelton? I raspadasje, më faj. E pasakt, zotë jelton? Veshja zbukuron njeriun. E pasakt, përgjigja e sakt do t'ishte. Kujdes, elefanti kur shikon një burr lakuriq, thot, po ky si dreqin e pi ujin xhanëm. Pra, sa po humbët 20.000 euro, kujdes. Kujdes, pra le të vazhdojmë me raundin e hangrem duket? raundin elefant. Elefant, zoti Elton, kujdes. Pyetja e radhës është çfarë? Ke diçka për të thosur, zoti Elton? Kush më hure? Jo, më vla, jo, iq. Atere, kujdes, pyetja është, çfarë a bën një elefant me këmbët për pjet natën? Po, zotë Jeltin? Pas. E pasakt, zotë Jelton? Banjo djeli. E pasakt, pra, dallavera ishte pasakt, unë thash natën, kujdes, banjo djeli nuk më bëj natën, më ndjen këtu, pyetja, përgjigja e sakt do t'ishte, një elefant me këmbët a për pjet, ju vës tërkëmshin mushkonjave, ju sa po umbët 20.000 euro. Kujdes. Këtë se gjenë as elefanti vetë. Kujdes, pra, tani le të kalojnë pa umbër kohë të kë raundi ndëroje poqin. Qarë thua, mulla? Pyetja e parë është, sa shqiptar a duhen për të ndëruar një poqë? O përgjigju njërë tip, se vetëm unë. E pasakt, po, zoti Altin? Duhen 16 shqiptar. Po? Njëri të mbaj poqin, 15 të tjerë të pinë të dëndën e të vi rodullë shtëpia me gjithë poqë. E pasak, përgjigja e sak do t'ishte, nuk duhet as një shqiptar, sepse para se ta kuptojnë se si ndrohet poqi, me sigurit do këtë gëdhirë, juve sa po umbët nga 20.000 euro. Kujdes, le të vazhdojmë pra me raundin ndroje poqin. Pyetja radhës është, dhe sa shqiptar a duhen për të ndëruar një poqë? Prap,
Po mos ke ngatruar pyetjen, shikoj. E the pra, e the, e the. E pa saksa po me 20,000 euro, kujdes pyetja e radhës është. Pra kujdes sa a shqiptar a duhen për të ndërruar një poç? Ngjete shiritin këtij mollë. Po? Tre shqiptar, një i gjatës aty dhe dy tjerë që thonë si e bëri, ha? Po pra, po. E pa sak, e pa sak. E pa sak dallavere. Intrig, intrig, juve keni diçka për të përgjigjur? Po pse më dha duhet të ndrojnë poçin? Mirë është poçi. Se ndrojnë fare, s'duhet të përgjigjë. E pa sak, sa po më dhe ti 20,000 euro, atëre përgjigja e sak do të ishte. Për të ndruar një poç duhen 3 milion shqiptar. Njëri për të ndruar dhe të tjerët për të diskutuar gjithë ditën dhe gjithë natën nëse ishte një veprim politikisht korrekt apo jo. Juve sa po më dhe nga 20,000 euro të tjera, kujdes loja apo bëhet e vështirë për balë njëri tjetrit, kemi dy konkurentët tanë të fort, si që njojmë sot me nofkat, da intriga dhe da... Shnordiko? Dhe dallaverja, dallaverja, kujdes, kujdes. Atëre vazhdojmë me pyetjen e radhës, kujdes. A sa a shqiptar... A duhem për të ndruar një po? Si, po, si. Një poç, një poç, zotë jelton për përra shaka, sepse nuk është kjo raundi, sigurisht që pyetja e fundit për sot do tjetë kjo. Qfarë ngjyre ka një kameleon kur del për para pasqyrës? Qfarë pyetje, ma? Hama fërë! Fërë! Që të thëmë? E ndërko që konkurentët tanë mendojnë, unë do t'ju desha t'ju fa... Kju. T'ju fa t'ju... T'ju falenderoj, t'ju falenderoj, natë të mirë, natë të mirë. Natë të mirë.